ku Allahu i lartësuar ka thënë el-qari'a, mal-qari'a, wama adraka mal-qari'a. Që do thot trokitja ose ushtima ose domethënë bubullima dhe gjëmtimi ose si thuhet gjëmimi, domethënë gjëmimi i fuqishëm. Ky është një prej emrave të ditës së Kiametit. Është quajtur me këtë emër El-Qari'a, domethënë që troket, që gjëmon deri te zemrat. Domethënë troket te zemrat e njerëzve. Dhe dita e Kiametit ka emra të shumtë. Dhe këta emra tregojnë për cilësitë e asaj dite. Edhe tregojnë për madhështinë e pamjeve të asaj dite. Prandaj do thotë secili emër tregon një aspekt prej aspekteve të vetive të asaj dite. Dhe pra kjo El-Qari'a, do të thonë ajo që trokitja e saj ose goditja e saj pra depërton deri te zemrat dhe i trondit zemrat. Ky është emër i ditës së Kiametit. Pastaj ka thënë Allahu mal-qari'a, wama adraka mal-qari'a. Do të thonë çka është kjo trokitja? Do thotë kjo është pyetje për madhështinë e asaj për cilën pyetet. Do të thonë pyetje për ta kuptuar se është një çështje shumë e madhe. Pastaj edhe pyetja tjetër, wama adraka. Do të thonë këta çdo herë kur ta hasim në Kur'an, wama adraka, do të thonë ç'të mëson ose nga e di se çka ose a e di se çka është ajo, do të thonë këtë rast dita e Kiametit, kjo trokitja. Pra këto janë pyetje që i thuhet arabisht lit tahwil, do të thonë për ta bërë më të madhe atë për cilën flitet. Dhe ka thënë yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth. Do të thonë ajo është ditë kur njerëzit do të jenë si fluturat e shpërndara. Do të thonë si fluturat, nëse i shihni sidomos natën, po edhe gjatë ditës në pranverë, kur shtohet, dalin, do të thonë në përfush numër shumë i madh i fluturave, ose natën si mblidhen te drita, i keni parë, do të thotë që janë, që është rëmujë e madhe, do të thonë lëvizje nga të gjitha anët. Kjo është përshkrimi se si do të jetë gjendja e njerëzve. Do të thonë atë ditë njerëzit do të jenë si këto fluturat e shpërndara. Pastaj thotë wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Dhe kodrat, malet do të jenë si leshi i shprishur. Do të thonë sikur këto male të fuqishme, këto shkëmbinj të fortë që i shohim se është e vështirë të depërtohet në përto kur ka ndërtime, kur ka rrugë ose tunele, do të thonë është vështirësi shumë e madhe, se janë të kapura dhe të forta dhe të fuqishme. Këto në atë ditë do të jenë sikur kur merret ai pambuku ose leshi edhe prishet, edhe bëhet, edhe pse duket si një grumbull i bashkuar, do të thonë është i lehtë dhe i pa kapur me njëri tjetrin, që një frym e lehtë, një erë, do të thonë e lehtë, e shpërndan edhe e derdh. Pastaj ka thonë, do të thonë kjo është gjendja e kësaj dite. Do të thonë ku njerëzit do të jenë të shpërndar edhe në rëmuj të madhe, si fluturat e shkapërderdhura, ose në ajet tjetër ka thonë ka annahum jaradun muntashir. Do të thonë janë si karkalecat e shpërndar. Do të thonë kur shumohet numri, kur rritet shumë numri i karkalecave, edhe kur e vërshojnë fushën, do të thonë është në këtë mënyrë çështja e njerëzve. Edhe prishen kodrat, edhe bëhen, do të thonë hi, edhe bëhen grumbuj të lehtë dhe të prishur. Pastaj thot Allahu i lartësuar, fa amma man thaqulat mawazinuhu. Do të thonë tani pas kësaj dite, pas këtij tmerri që përjetojnë të gjitha krijesat, vjen dita e
gjykimit, do të thënë dita e shpërblimit dhe dënimit. Dhe këtu njerëzit janë dy llojesh. Ka njerëz që kanë peshoren me vepra të mira e kanë të rëndë. Dhe thot Allahu fa amma man thaqulat mawazinuhu, do të thënë sa i përket atyre që i kanë peshoret e rënda me vepra të mira, ato janë, do të thënë këta njerëz janë në jetë të lumtur. Fa huwa fi 'ishatir radiyah. Do të thënë ai do të jetë në jetë të kënaqshme, në jetë që është e kënaqshme dhe është jetë e kënaqur. Ata që kanë bërë vepra të mira, që kanë iman të sakt, kanë besuar ashtu si ka kërkuar Allahu subhanahu wa taala dhe kanë bërë vepra të mira, atëherë edhe kanë peshoren, pasi në ditën e gjykimit do të vihen peshoret dhe me ato peshore peshohen veprat dhe peshohen njerëzit. Dhe dikush ka shumë vepra të mira, ka iman të fuqishëm dhe vepra të mira, dhe ato peshoret të veprave të mira janë të rënda. Ky njeri do të jetë në jetë të kënaqshme, jetë e cila është e përhershme dhe në të nuk ka asnjë lloj të brengave. Prandaj ka thonë se është jetë e kënaqshme. Dhe kjo jetë është jeta e xhenetit, për cilën ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Idha dakhala ahlul jannati al-janna, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, turiduna shay'an azidukum." Pra kur të hyjnë banorët e xhenetit në xhenet, Allahu i lartësuar dhe i madhrishëm thot: "A doni t'ju shtoj diçka?" Dhe si përgjigjen banorët e xhenetit, fa yaquluna alam tubayyid wujuhana alam tudkhilna al-janna wa tunajjina min an-nar. Thot, a nuk na ke zbardhur fytyrat, do thënë ditën e gjykimit që do të zbardhen disa fytyra dhe disa do të nxihen. Pra shohin këtë kënaqësi të jetës, që fytyra e tyre ka qenë e bardhë dhe shëndritshme, dhe na ke futur në xhennet, dhe do thotë që e tregon se është jetë gjithmonë e lumtur dhe e kënaqshme. Wa tunajjina min an-nar, dhe na ke shpëtuar prej xhehenemit, prej zjarrit, që do të thonë se nuk ka më asnjëherë breng, por rehati e plot dhe kënaqësi e plot. Por Allahu u ashton këto të mira. Do të thonë në jetën e xhenetit ka vetëm shtim të mirave, nuk ka asnjëherë mangësi ose breng për ndonjë gjë. Ka thonë fa yakshiful hijab, dhe Allahu atëherë e largon perden e tij. Fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhari ila rabbihim. Edhe atëherë ata nuk kanë përjetuar ndonjë të mirë ose ndonjë kënaqësi më të madhe ose të ngjashme me këtë kënaqësi të shikimit në fytyrën e Zotit të tyre subhanahu wa ta'ala. Allahu na furnizoft me këtë të gjithëve. Dhe grupi tjetër i njerëzve është në të kundërtën, ka thënë Allahu: "Wa amma man khaffat mawazinuhu." Kurse ata që i kanë peshoret të lehta me vepra të mira, do të thënë nuk kanë vepra të mira, ose gjithashtu nuk kanë pas iman, sepse për mosbesimtar thot Allahu për ditën e gjykimit: "Fala nuqimu lahum yawm al-qiyamati wazna." Do të thënë atyre nuk i japim asnjë peshë në ditën e gjykimit. Pra nuk peshon në personën e tyre asgjë, nëse kanë vdekur në kufër ose në shirk. Por edhe prej besimtarve, edhe prej atyre që kanë pas iman, nëse kanë shumë pak vepra të mira dhe veprat e këqija rëndojnë më shumë, atëherë peshorja e veprave të mira është e lehtë. Atëherë ka thonë fa ummuhu hawiya. Do të thonë, nëse e përkthejmë fjalë për fjalë, do të thotë nëna e tij është humnera, dhe që do të thotë se vendbanimi i tij është xhehenemi i thellë, Allahu na ruaj. Ose kanë thënë disa dietarë se është për qëllim, do të thonë koka e tij bie thellë në humner, se do thotë arabisht i thonë edhe kokës. Do të thonë pasi banorët e xhehenemit hidhen në xhehenem me kokën të poshtë, kurse kam të përpjet. Edhe rania e tyre është ranie e keqe, përveç dënimit,
kanë gjithashtu edhe poshtrim. Dhe kjo rënja ose kjo humner, gjithashtu ka thënë Allahu, wa ma adraka ma hiya. Do thot, a di se çka është ajo? Pra pyetje për madhështim të çështjes. Dhe është përgjigjur Allahu, ka thonë narun hamiyah. Do të thonë është zjarr i ndezur fuqishëm. Do të thonë zjarr që depërton nëpër gjithë trupin e njeriut dhe zjarr i përcelluar, i fuqishëm, për cilin ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, narukum juz'un min 70 juz'an min nari jahannam. Do të thonë zjarri juaj në dunja është një pjesë prej 70 pjesëve të zjarrit të xhehenemit. Allahu na ruaj prej tij.